Faleminderit shumë që e pranuat këtë ftesë për të biseduar së bashku pas një tjetër arritjeje. Çmimet kult, artisti pamor, një tjetër arritje juaja pas shumë çmimeve në historinë tuaj, në karrierën tuaj. Çfarë vlere ka për ju një tjetër çmim? Së pari ju falenderoj që keni ardhur për këtë intervistë, për këtë bisedë që mund të bëjmë bashkë. Kjo pyetje që bëni është një pyetje, le të themi, shumë e rrezikshme, sepse njerëzit mendojnë që artisti është shumë i fokusuar tek çmimi. Në fakt, nuk po flas për të vërtetën e artistëve, po flas vërtetën time. E vërteta ime është që nuk e kam parasysh fare çmimin kur filloi dhe punoi. Më ndjek stomaku për të nxjerr atë gjë që dua të paraqes në ekspozita, për të ja paraqitë një vetestimin në studio, 2-3 mijë vetmi, dhe pastaj për ta hapur monologun, për ta bërë dialog në ekspozitë, edhe për publikun e gjerë. Çmimi vjen më vonë. Edhe sikur mas marr çmim, ekspozita është po atje, ka ngrirë në memorien e publikut, ka ngrirë në memorien e koleksionistëve, në memorien e galeristëve, dhe ajo mendojnë që përbën vlerën. Thash është rrezikshme sepse edhe kjo që them unë nuk është 100% e vërtetë. Sepse kur një artist apo kushdo qoftë kur merr një çmim, sigurisht që kupton le të themi një lloj vlerësimi që vjen nga publiku. Domthonjë gjithaj kontribut, domthonjë që jepet, domthonjë ka një përgjigje. Dhe sigurisht të bëhet qefi, nuk them, duhet jemi ndershëm, sigurisht që të bëhet qefi, por nisja fillestare ime ka qenë piktura, kaq. Mendoj se duke marrë vlerësimin e 22 profesionistëve, siç ishte juria në këtë rast, duhet ju angrosh shpirtin në një farë mënyre që janë 22 mendje të përgatitura për profesioniste për të dhënë një vlerësim. Shiko, kam shkruar një artikull shumë vite përpara, tek ekspozita e Onufri, dhe kam thënë që për artin ose për pikturën nuk duhet të ketë çmim fare. Ti çmim mund të kesh për një garues i cili në stadium ja masin kohën me kronometër dhe sot me teknologjinë që kanë mund të shkojnë deri në 1/1000 e sekondës, e kupton, dhe për të kuptuar se kush është i pari dhe kush është i dyti. Në art unë mendoj që kjo gjë është pak e vështirë për ta kuptuar. Vetë historia e artit neve na ka treguar që shumë artistë të mëdhej, të arti botëror, siç ka qenë El Greco, ndeti 200 vjet fara i pa njohur, do u harrua, do ishin ato impresionistët të cilët e nxorën dhe jenë në fush, ose ka qenë Van Gogu, i cili është një nga mjeshtrat më të mëdhej, e kupton, dhe një nga njerëzit më të dashur që ka publiku i botës. Dhe i është hitur vetëm një vepër arti. E kupton, domthonë kjo është një lloj gare e cila thjesht i duhet njerëzve për të memorizuar, për të ndërtuar një qytet arti me semafor. E kupton, nuk është se është çdo gjë. Mund të ndodhi që po të krijosh një juri tjetër, ai mund t'i japë çmimin dikujt tjetër. E kupton, dhe kjo është normale. Kjo është shumë normale. Unë gjithmonë se po ta them shprehjen e një miku tim, Ali Joseku, që thotë: "Ore, neve sa e bëjmë pikturën, ekspozitën, apo marrim çim duke sikur kemi bërë një fajt math." Edhe mua, unë kam gjithmonë atë, sikur po bëjnë një fajt math. Por kur shoh që juria është e përbërë nga shumë njerëz, ajo pjesa subjektive fillon dhe tretet nga pjesa objektive. Sepse duke qenë disa forca, disa mendime, njerëz që e njohin artin, që unë mendoj që janë serioz, atëherë krijohen disa forca të cilat përplasen me njëra tjetrën edhe nxjerrin një përfundim. Unë nuk e di që ishin kaq në juri, unë e dija që ishin shumë më shumë, e kupton se është njëherë bëhet ai test i parë i publikut. Nuk e di fare organizimin, edhe pse kam qenë gjithmonë afër domosdoshmëve të kult. Por si vjet më ka ndodhur që unë nuk e dija që isha i nominuar. E kam marrë vesh të dielën, rastësisht e kam marrë vesh të dielën. Dhe e kam marrë vesh nga një deklaratë që ka bërë teatri i Shkodrës. Dhe kur pash atje, gjeta dhe emrin tim tek artistët pamor. Të hënën kanë lajmëruar, më thanë: "Gazi, je fitues." I thash: "Unë e di që jam i nominuar." "Jo, jo," tha, "e fitues." "Ço do thotë?" I thash: "Që marr kupën." "Po pra, që merr kupën dhe ti e di," tha, "se ti e ke marrë dy herë tjera." Faleminderit, i thash. Edhe kaq, u mbyll. Por unë i falenderoj, se sidoqoftë, prapë, më ka dhënë një lloj gëzimi, le të themi. Patjetër.
vlerësim për ekspozitën Dhoma e Hapave të Humbur, e cila ishte pjesë e trilogjisë Lutje, Dhoma e Hapave të Humbur dhe Noe, që ishte vitin e kaluar. Po të mbetemi pak tek Dhoma e Hapave të Humbur, duke qenë se aty e pam edhe fëmijën. Sigurisht. Në një farë mënyre mund të kthehemi bashk pak në kohë. Kjo aromë e mirë që është këtu, aroma e re e bojës, ju ka shoqëruar gjithmonë apo jo? Sigurisht. Gjithjetën. Ime më gjithmonë më thotë që mundohu të hapësh dritare, dyer të dalësh një çikë në terrasë, sepse u mbytë morderzi me erën e bojrave. Se në fakt këto mund të jenë dhe helme, sepse ka dhe okside që mund të jenë dhe helme. Më bëri përshtypje kur hyre, që parë, që u thash mirë se erdhët, edhe më the sa erë mirë vjen këtu erë bojrash. Është nga të preferuarat e mia. Sigurisht, po kjo mua, unë jam mësuar me këtë. Ky është ambienti im, ku jeto, ky është ajrim, tamam, tamam. Nuk është oksigjeni jashtë. E kupton si piktor, ky është ajrim. Kur dal jashtë, kërkoj oksigjenin si njerëj. Por kur shoh njerëzit të cilët për herë të parë vizitojnë një studio piktorësh, janë domthonë stepen, janë të manitur, rrotullojnë nga të gjitha anët, sepse shohin gjëra të ndryshme që s'kan parë ndonjëherë në tyre, dhe ajo gjë që i bën shumë përshtypje është tavalosi me ngjyra, bojra, era vajnit, i dinit, i diluenteve, dhe i bën shumë përshtypje. Dhe dalë nga dalë fillojnë dhe mësohen edhe ata. Kështu që mendoj që duhet jetë një atmosferë, pa mërësi që mund jetë mbytëse, dhe të themi për një hundë shumë nuhatëse, por them që kjo është kopshim dhe këtë lojere do kënë lullet e mija, si me thëmë. Êshtë për mua është një nga ambjendet më të këndshme, sepse në rëmujën e saj, në thonjëzë, është e bukur, është e kompletuar. E pam tek ekspozita juaj fëmijën nga zmen, dhe ishte prezent thuajse në të gjitha pikturat dhe madje edhe tek ato vetë gjyqësit që kishit në piktur, ishte dhe hija e fëmijës. Përse kishit bërë këtë zgjidhje, nëse mund të ketë një shpjegim nga artisti, nëse mund të thot me fjalë, sepse ka thënë konkretisht në piktur, po? Edhe e kam thënë. Nuk ka qenë kjo piktura e parë e dytë, ajo më ka ardhur më vonë, sepse kur po e shikoja doon ato 2-3 tablot e para që po bëja, që ishte një lloj vetë gjyqësie, që doja që mos të bija në mazokizëm, domos kur kisha qef torturoja veten, se ka, njeriu e ka atë, dikush e ka nivele të larta, dikush nivele të ulta, atë sensin e mazokizmit. Do njerëzit kur duan të meditojnë thellë dhe që të hynë atë lëkurën e tyre, do kanë qef të ta torturojnë veten. E kupton që mund të arrijë në nivele të larta kur njeriu hidhet nga balkoni apo ka vrarë veten, ha? Varet se si ka pas ngjarjen. Por sidoqoftë, kjo lloj ndjenje është çike vogël kur njeriu ka qef të vet torturohet, sepse atëherë krijohet, çlirohet dhe një energji tjetër, e cila është shumë e fshehur brenda njeriu. Mi po nuk doja ta prezantoja këtë, sepse qëllimi im nuk ishte kjo. Qëllimi ishte një lloj katarsisi, një lloj momenti kur njeriu mbasi ka kaluar një jetë të gjatë, me të mirat dhe me të këqijat, me të drejtat dhe të gabimet, dhe me gjërat e paralizuara, të cilat mund të konsiderohen dhe dhoma edhe hapa të humbura. Më shkoi mendimi, thash, po prit, unë mund të vë një pikë referimi që mund të vë, si më thënë, në ndërgjegjen time të pastër, një gaz i cili ka qenë i paprishur nga realiteti, që akoma nuk ka qenë infektuar nga realiteti. E kupton? Dhe do ta vë tamam si një personazh indiferent, i cili nuk është se tronditet, edhe pse janë skena të tërmashme, tortura mesjetare, edhe pse nuk tronditet, duke si një ekran televizori që gjithmonë mund të përsëritet për njëta gjë, edhe artisti ose do ai personazhi ose do vdesi ose do ketë një happy end, do në fund të filmit. Asnjë nuk e ndryshon logjikën. Kështu që dhe unë këtë kështu doja ta vendose. Tamam si një indiferent, thjesht që njeriu intelektualisht ta bënte këtë lloj përplasje tektonike në mendimin e tij. Midis një fëmije, do më gazi fëmijë, i cili ishte i pa efektuar, si që thash, i pa korruptuar, le themi prej ari, prej drite, dhe një gaz që ishte i materializuar, që kishte rënë materje, që gjatë rrugës kishte filluar të korruptoj, që gjatë rrugës kishte bërë gabime, që mund kishte bërë dhe faje, e kupton, dhe duke përplasur këtë, filloi që ekspozita të merrte trajtat e vërteta të atij mendimi të fillestar që kisha unë. Dhe në këtë mënyrë pasaj isha i detyruar që ta shtyja deri në fund të personazh. Ishte edhe shumë i këndshëm si personazh kur e vendosje atje dhe për shëndi bëri shumë përshtypje edhe tek njerëzit. Njerëzit u kapën shumë atij fëmije. E quajtën si një gjetje,
Mua më erdhi së brëndshmi, nuk është se e gjeta me para mendim. Do më ne vendose një herë, dhe i pasaj pati rrugë në vetë, nuk është se më pyti shumë mua. Hynë të editën për të lajët e mija si pas qefit vetë pasaj. Si ka qënë në fakt gazi, fmi, nëse mund të nga thoni në si disa fjallë? Jisoj kam qënë, si juve. Si të gjithë fëmijët e vegjit të cilët përplasin me këtë botë, që ka regullat e saja. Unë kam pasur një familje shumë të dashur me mua, më kanë trajtuar shumë mirë. Sepse është shumë e çuditshme që kur në një në fis lind një artist te themi, më thonë sa, pse kur je fëmijë nuk je artist, por që ke një talent të vogël për muzikën, për pikturën, për ku e di. Ti gjithë të rrethojmë një lloj dashurie tjetër, sepse duket sikur gjithë fisi fillon edhe merr edhe një, do të thonë, nuk modelohet, por modulohet. Edhe prindit e mi, ne kemi qenë një familje fare të thjeshtë, shumë e thjeshtë. Interesoheshin vetëm që të më blinin disa lapsa edhe letra që unë të vizatoja. Dhe nuk prekesha, kaq. Nuk është se shkoja në përkurse me profesor privat e tjera tjera, si që bëjnë fëmijët e sotëshëm. Përveç që kursi që shkova nja 2-3 ditë në palatin e pionerve, dhe nuk shkova dot më pasaj. Vazhdova në mënyrën time, do më në fare... Nuk më them që kisha botën time, kisha botën e gjithë kramave që lozdim, lozim gjithë ditën, mësonim atëre kur ishte orari për mësuar, shkonim në për shkolla, ose kujtoj shokët e shkollës, edukatore, mësuesën e parë, etj. Etj. I kujtoj të gjitha. Kjo më ka ngjitur memorie, por ishte ballafaqimi me një me jetën e cila dal nga dal të tregonte ligjet e saja. Ti ish parë më pyete mua për këtë kaos që ndodhet në studio, ë? Është shumë e vërtetë që sepse nga pjesa kaotike lind pastaj le të themi rregulli. Kështu janë të gjithë mitologjitë e botës, me kaos fillojnë të gjitha. Ë? Me një, si më thënë, me forca të cilat janë të pamanifestuara. O do jenë ujra primordiale, do jetë një errësirë e tjera të tjera dhe pastaj çfaqet rregulli. Për shkak në mitologjinë ballkanike çfaqet edhe që në fillim vendosin Afroditën, që është perëndeshë e bukurisë, domosht çfaqet bukuria, si më thënë, çfaqet amuri, si më thënë. Tu fillon dhe jeta. Edhe jeta ty fillon të duke shumë kaotike. Do më ti, basi la ato lotrë dhe fëminis, kërë që ti hynë në shkollë, ti do hynë në tokë. Edhe kur hynë në tokë, ti kasa regullë loje. Ti se nëzirë do të këmë në anash, do e cish drejtë me gjithë tokën. E këtër, mi pa ato fillimisht, ato regullë aty, si fëmi, fillojnë edhe le themin, o thonjë, za të prishin. Sepse ti ke ato ëndrën tënde, ke qefin tënd, ti do të shkosh lodhësh me top, apo do të lodhësh si shtodhë dikur me cingle, apo me rrath, apo me karbit. Lodhë, kishim shumë lojra. Atëherë që i bëni vetë, sot ka lodra shumë. Ne s'kishim lodra, ne kishim lojra. Ne lozdim, shpikim neve vetë. Dhe në këtë mënyrë, kam pasur një fëmini shumë të pasur. Kam pasur shumë të pasur, do më mungesa e këtyre të arritë teknologjike që asot, dhe nuk i kemi pasur, por kur e mbillim farën, e ujisnim, e prashisnim, e vadisnim, e ruanim nga ngrica, do më dhe gjithë qenia jonë fillon të dhe bëj shumë autoktone. Sot është shumë kollaj që një fëmi të jetë, dhe themi, mund të ketë një informacion shumë madhë, po ndofta, ajo fara është shumë e përgjithshme për gjithë tjerët. Ne kishim farën personale. Dhe nga dalë pasaj, filloj ajo rruga e hapave të fëmbura. Tjetërstimi që ndodhë. Po sigurisht, ajo është normale. Unë gjithmonë e kam ruajtur vetën, që të jemë... E kam për nga natyra, unë edhe si natyrë, e kam të gjithmonë, jam natyrë djelore, falë shumë dashuri, e do në duken si i jashmër, do më si i rept nga pamja i jashmë, mjekra ma bëndin qikë më shumë këtë lojgje, por miqët e mi, ose po them studentët, që cilët janë të huaj fillimisht për mua, do në kanë tjetër loj dashurie dhe afeksioni, pasaj se njofi një gaz tjetër, që është soft, është shumë i butë, është shumë i dashme ta, që të përton shumë thellë, për t'i njoftur edhe nga psikologjia, raportet e tyre në familje, e tjera, tjera. Kuptan? Që që... Se unë doja të pyes edhe për pjesën e katarsis, si që lidhet me këtë tjetërsimin që në ndodhë rrugës, pra nga një fëmi të ki rritur ndodhin ndryshime në jetë. Të bësh katarsis do të bësh pastrim të shpirtit, apo jo? Po tjetër. Po që të pastrosh shpirtin duhet të ketë ndodhur një mëkat? Jo. Jo? Jo. Nuk ka diskutim që çdo njeri prej nesh
ka bërë mëkat në jetë. Me dashje apo pa dashje. Po ta marrësh nga pjesa e fesë, quhet mëkat. Po ta marrësh nga pjesa civile, quhet gabim ose faj. Dhe ti ballafaqohesh me ligjin. Kur bën mëkat, së brendshmi, ti ballafaqohesh me frymën e lartë, mendjen absolute, me Zotin, me Perëndin, me Allahun, me etj. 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 Kë tjetër person i cili të ashtu. Po ky person është në brenda shpirtit tatë. Nuk është se por vi atje sipër me kulltuk fluturon, e kupton apo të shef ty. Ai është pjesa jote. Është ajo pjesa e qenies tënde e cila është si më thënë superiore, ajo që kërkohet për të ruajtur dritën, si më thënë. Mi po shpirti nga njerë bëhet errësirë plot, e kupton, sepse njerëzit kanë fatkeqësira në jetë. Edhe njeriu e humbet busullën, i thyet busulla, i ikën ujti polar, nuk i shef dot ylli polar. Atëherë fillon, e kupton, ta kërkoj atë pjesën e vet. Kur mbaron me këtë, atëherë kujtohet që paska bërë disa gabime, disa faje, disa mëkate, e kupton, qonda në një shoku, në një shoqje, në një kolektivi, ndaj, nuk e di, të pafundme janë, sepse kjo është jeta. Kjo është domosdoshme sepse ti ke rënë në materie. Po ti ishe një qenie e pa manifestuar, sigurisht që nuk do ndodhin. Ti tash ke rënë në materie. Brenda nesh punojmë dy forca kontradiktore, që shpesh herë njerëzit i thonë ëngjëlli dhe djalli, e mira dhe e keqja, ligji dhe antiligji, etj. Etj. Këto janë shumë të fuqishme, e këto sepse në mes është interesi personal. Por kur interesi personal është shumë i fuqishëm, ke më shumë për të bërë gabime. Kur ti nuk e ke interesin personal, por kur gjithë qenia jote është shumë ekologjike dhe kërkon të vërtetën tënde, kërkon që ti të rritesh. E kupton sepse në botë ka shembuj të njerëzve të cilët kanë qenë shumë afër qendrës. Edhe ti atë kërkon ti shumë afër qendrës, E kupton. Atëherë ty të fashiten të gjitha ato gjëra dhe gjithë raportet që ti ke krijuar me njerëzit janë pjesë e rënjes. Janë pjesë e rënjes. Ti kur shkëputesh nga qendra dhe ti kur del në periferi, ajo nuk diskutohet që ti është tamam si puna e një magneti, hidhe magnetin. E kupton? Të gjithë plurat do të grumbullohen aty, gjithë metalet, ai do bëhet kaq. Do ishte fillon kaq i vogël, si një modem i vogël, dhe ai bëhet kaq sepse mbledh çdo gjë që është rrotull. Dhe sigurisht ai është pasaj procesi katarsis, dikush e ka shumë fuqishëm, dikush nuk thot kur më fal, dikush kur nuk i thot vetes vetëm fal. Dikush kur është një egoist shumë i madh thotë, jo, unë kam gabim, unë kam të drejtë gjithmonë. Unë kam drejt të jetoj me gjithë gabimet e mia, po unë kam të drejtë se është qenia ime. Unë nuk e kam këtë gjë. Unë nuk e kam këtë gjë. Unë gjithmonë e bëj, gjithmonë reflektoj për ato gjëra. Mundon të bëj sa më pak, por jeta është e tillë që ti do bësh se s'bën, ajo kjo nuk diskutohet. Qoftë po ti prishësh pak qefin një miku tat, pa dashjen tënde, që mund ta shkelësh pa dashje, thua më fal se shkela. Kështu që kjo është një gjë shumë normale. Edhe lufta mes instiktit dhe arsyetimit, logjikës, është ajo që ne na shoqëron gjatë gjithë jetës dhe ka qenë një nga tematikat, le të themi, të ekspozitës tuaj të fundit. Po, kënaqë. Okay, ju vetë jeni natyrisht të gjithë jemi në këtë luftë. Po, mund të veçoni një moment kur keni qenë vërtet në një luftë të fortë mes instiktit dhe arsyes? Këtë luftë kanë përditshme kur piktoroj. Sepse piktura ime nuk është gjë tjetër se refleks i shpirtit tim. Do të thonë ky piktura ime, kur është e vërtetë, është gazi manifestuar. Unë në veten time mund të kem shumë projekte, mund të kem shumë ide, mund të kem shumë gjëra të mrekullueshme mund të kem. E kupton? Kur i nxjerr ato zgjedhjet si dalin, kur bien në periferi. Dhe unë punoj me instiktin dhe me logjikën. E kupton? Sepse një veprarti kur nuk e ka instiktin brenda, është një traktat filozofik, është një akt shumë i thjeshtë që mund ta bëjë çdo njeri. E kupton? Instikti është ai që është. Pra ne shpesher dhe studentëve dhe kam thënë, në qëse do të kuptosh një njeri, do t'i shofësh firmën, jo shkrimin. Ti ku shkruan dhe i dërgon një letrë t'i kujt, do t'a bërë shkrimin bukur që ta kuptoj ai, në qëse kompjutore nuk existojnë. Por t'i kurë vë firmën t'i se kemë në një fare. A ishtë moment jotë me i vërtet. A ishtë instikti jotë që është i vizhytur brënda. E kudonë, që vetëm atje të delë në mënyrë kaligrafike, sepse instikte, njerëzit të rime njëri tjetërin, takojnë komëshi, takojnë njëri, thotë mirë dita, mi më gjesë, dhe nga brënda e thotë sa e urej këtë njëri, ose sa e dua këtë njëri, a ishtë njëri u i vërtet. Por, regullat, për që në i shëkri, e bënë që
mos ta nxjerrin në sipërfaqe. Jo më kot, për shkak në mitologji, një nga trimërit më të mëdha të Herkulit, që nuk është vetëm një burrë me muskuj, por është ka qenë shumë i ditur, shumë i kulturuar, ka qenë iniciat. Ka qenë ku mori Cerberin nga Ferri, ke portat e Ferrit, të rinë Cerberi, e Adit, jo Ferri, se Ferri është punë pjesë kristianëve, në portat e Adit. Dhe ai shkoi e kapi Cerberin, e kupton? Edhe ja solli mbretit, se ishte trimëria e fundit, trimëria e 12. Por e di që do thot ajo, sepse vetë fjalla cerber dhe cerebro është njëta gjë. Do ne kemi një zonë, korteksi, një zonë cerebrale, e cilën mban të vullosura brënda komplet instiktin ton, ose të vërtetën ton të madhe. Atje, ku ti mund të bëtasësh, mund të lërasësh, e kuton, dhe nuk të vjen turp. Do me që ta ruash vetën, i veshë me kolare, me papion, si që ndodhë kur shkoj njerëz që takojnë presidentin, apo kryeministrin, apo politikanët, ose dikoj që kanë interes. Shkojnë kështu, nuk e tregojnë vetën e tyre ata. Ti duhet do shumë kohë ta zbulosh kush ta i brenda. Do shumë kohë. Kështu që në këtë kuptim, heqja e Cerberit nga portat e Hadesit ose nga portat e shpirtit tat, mund të plasi vetja jote në një mënyrë vulkanike, mund të dalin sipër instinkte të fuqishme, të tmerrshme ku logjika nuk e kontrollon dot. Dhe prandaj ai mbreti tha deri këtu, "Jo, kam frikë çoj atje." Dhe e çoj prapë atje. Dhe gjithë bota është e mbyllur pikërisht me këtë roje që lejon të hysh kur vdes, le të themi, sepse i kemi të vdekura brenda vetes tonë dhe nuk lejon që të dalësh. Dhe është një kujdes shumë i madh. E thash të si metaforë për të kuptuar të vërtetën e kësaj gjëje. Por në qoftë se unë duhet të sigurisht, unë kam momente që mund të shpërthej, që mund të nevrikosem, që mund të bërtas, sigurisht që i kam. Po kur i kam rënë me qafë, edhe kur si kam rënë me qafë atë tjetrit, mbas 5 minutash filloi dhe kujtohem se po nuk do ta kishim për këtë gjë. Reflektoni. Aq më tepër për njerëzit e dashur. Si njeriu dashur mund të humbi shumë vëllai. Por mëshirë nuk kam vetëm për mos mirënjohësit. Ky është mësim. Mos mirënjohësit unë është në qoftë se më thua kush është personi që ti nuk do kush është karakteristika e njeriu është mos mirënjohja. Mund të duroj çdo lloj gjë tjetër përveç mos mirënjohjes. Duhet ju pyes shumë pak për pikturën që keni pas shpina që është në punë sipër. Dy herë kam punuar. Dy herë. Dy ditë. Është, le të themi, ky cikli i ri që ju keni nisur këtë vit për të vijuar më pas me një ekspozitë tjetër? Po. Unë sepse mesa kam lexuar në një intervistë keni thënë nuk numëroj me vite. Atë do të thoja. Është keq kuptuar. Më mori në telefon një studenti e ime, më tha, profesor Gazi, tha, po mirë, ti, tha, nuk do bësh me ekspozita çdo vit siç ke bërë, sepse ishte edhe kënaqësia jonë, përveç e jote, më tha. I thash, e ke keq kuptuar. Unë thash, që për të bërë ekspozita çdo vit, nuk do kem të presion që pata këto 10 vjet, që bëje çdo vit ekspozit. Nuk do kem të presion që thoja, në fund të vitit, më intereson të ta kolaudoja, do mën me emra, ta pagzoja, që të bëja një kalendar tjetër timin. Mostoja viti i ri, erdi viti i ri, ullun tavolin, habuk, etjera, erdi mëgjes i një janarit, etjera. Unë doja kalendarin tim, doja kush është kalendar, nuk them unë filan vit, po them shë, oh, dhoba hapave të humbra, ka qenë këj vit, ka qenë viti i naturave morta, ka qenë viti i tasës, ka qenë viti i noes. Do më dojët vendosje i kalendar timin. Dhe i thash, në qovë se u zdojem, në qovë se mua më kërkon piktura dhe 2 vjetë dhe 3 vjetë, nuk do të bëja të presion. Në qovë se do, përshë unë të bëj 50 piktura, unë do një të duroj edhe 2-3 vjetë, sepse bol, kam nevojt edhe të ullem pak, edhe të reflektoj pak, meditoj në qikë më thellë, të kryoj, le të themi, atë gramatikën ti me sintaksë dhe morfologjinë, të filloj dhe ta filloj dhe ta bëjnë dofta edhe më instiktive dhe më logjike, le të themi. Që që i thashu në poem barova do të bëj, në fakt kam bërë 10 pikture dhe të shi, të që janë këtu, janë 10 pikture dhe të bëj, i kam hapur, nuk është i kam bëruar, disa kam bëruar, janë në gati 2 metra, dhe me doha të bëja disa kompozime me kutishtë personaj herë, më shumë femra, nudo, edhe mashulli. Doja ta bëja të qifta, Adam e Evë, doja t'i bëja njerë ta. Në fëllim e kisha vetëm për gruan, për femën. Po rrugës, si që i kalamani i vogël, thashëm për mjë më pritimin, ose dhe këmë vetër s'pun të ri, se unë nuk i kam nudo në mundo. Një nudo që rinë krevat, që të rjetë mbem poza dhe t'je pikturon. Unë do bëja kompozime, do vazhdoj lojën e kompozimeve të mija, por tashi nuk do ishte në eja personaj, po do ishte një nudo. Dhe në këtë mënyrë kam kryuar të 10, jam i knaqur,
punoj, pandemia më ka ndihmuar dhe themi në thonjë që të vi në orën 8 mëngjesit këtu dhe të da në ora 6-7 të darkës, e këpëton të një gjithë ditën me vedhen time. Dhe, them, orë, për qërë titë dhe do t'i dhe? Të një që ta bëj Eva, do më banalizohet. Edhe më kujtua një film i vjetër, frances që kemi, kam që student, ishte Kaloj një grua. Ose zonja e panjohur. Thashë, po vë një titull fillimisht që ta identifikoj se çfarë po bëj. Edhe kur pyesin shohët, thonë, "No, çfarë po bëj? Zonja e panjohur, po." Pak me atë je, me zonjën e panjohur. Do, zonja e panjohur sepse këto nuk kanë portret. Këto nuk janë dikushi që të imë njohë. Jo se un po më çef dikë personazh. Nuk referohen konkretisht dikujt. Absolutisht, nuk referohen, thjesht po bëj këtë akt. Pyetja që më vjen natyrshëm, cila është ajo zanafilla e të gjithës? Pra, ju si vendoset që këtë dëndishtit këtë rjedhë për një grua? Atë se di asë njëri. Askush. Absolutisht. Është tjesht një frymëzim. Ti kur shef shumë edhe nga kritikët më të mëdhen botë që fillojnë të analizojnë artistin, ka një moment në them që gabojnë, nuk është e vërtet ajo që thonë. Ata e thonë sepse janë si puna, le të themi, midis artistëve, veprës së artit dhe publikut, që janë si dy tulla, ata bëjmë pjesën e llaçit që ti bashkojnë. Por esenca e vërtetë është magjike, nuk e kupton dot. Është magjike, është metafizike, është një gjë e pakuptueshme, se si të vjen diku e kupton. Ti e di për shembull që ti po tash them për kuriozitet. Ai mëngjes, se u ngrihem shumë herë mëngjes, shon në orën 5-6 mëngjes fare. Për një çere kor aty në krevat, kur sjell koshent, e kupton shumë piktura më vin atje në atë moment, them nesër të qojmë nesër mëngjes, sot mëngjes, e do ikit bëj këtë gjë. Dhe vi dhe bëj atë gjë. Dhe është shumë interesante se si më ka ndihmuar kjo gjë. Kjo tregon që si duket unë 24 orë rri me atë. E kupton, pavarësisht që kam probleme familjare, sidomos tash në këtë periudhë, shumë raporte me studentët, mësimi online etj etj. Por sidoqoftë, Çekani shkon në Tërkos atje bie çanga. Dhe në mëngjes, sidomos të kohët e fundit, edhe Noen, kështu e pashëm. Edhe Noe në mëngjes në atë pjesë kur se ora 4 është një nga orët më të tmeshme që i ndodh njerëzit. Është kur shkarkon pila e qiellit edhe tokës. Po të shohësh kur merren të dënuar, këtë më fal, tamam të arrestuarit në orën 4, në orën 3 gjysmë, 4, 4 gjysmë i merr ai që i pyet. Sepse atëre njeriu është në shkarkim të sipër me gjithë atmosferën dhe nuk është në terezi fare. Është komplet jashtë loje. Ai është momenti më i mirë që dhe aty mund të shohësh ëndra shumë fuqishme, fantazma shumë fuqishme dhe po të dish se merresh pak me këto gjëra që nuk janë të fsheta, janë reale, pavarësisht që shkenca një çik i ka lënë me një anë, gjesh mund të zbulosh gjëra shumë të mëdha. Atëherë mund të kuptosh edhe veten tënde tamam. Kam dëgjuar që artistët preferojnë të zgjohen shumë herët, pra në oraret jo të zakonshme, që është ora 3-4, se atëherë u vjen frymëzimi. Po me sa duket që ka kështu. Si di, ka artistë që... është disa të herë që dëgjoj jo, për ne, po them, pra më vërtetohet si teori në një farë mënyrë. Po, se cili ka rrugën e vetë, unë kam miqë të cilë të zgjohen dhe në orë 11 të drekës. Atër, edhe rinë në darkë, u lindë një det. Rinë shumë vonë, po unë them që dita është e ditës dhe nata është e natës. E këtë kotë natyra nuk e ka bërë që unë të jem zgjuar natën, e këtë dhe ditën unë të fle. Sepse i bje unë që të jem në Shqipëri edhe të ekzistoj me orë në Amerikës. Kështu që unë mundojmë të shfrytëzoj ditën, për që e shumë mëngjesin. E dua shumë mëngjesin. Si do mos mëngjesin me diell dhe dua jashtëzakoni shumë, se kur vikë këtu ka një dritë jashtëzakonshme, do mos një atmosferë kështu, bëhet si qumësht e gjitha. E këto ndaj mu mjep shumë gëzim. Kur vje nata, kur bje ersira, më përqenë o të ledzoj, o të shok në gjë, ose të bëjnë e i vizatin në vogël, nuk e bëjnë do të pikturën natën, sepse këto lapa të trahtojnë, se nuk kanë atë lumen e dritës. Êshtë drita naturale ajo që është që ju ndimon? Piktura e do të drita naturale. Po. Ne do të lërgohemi tani, ju do të vijoni të pikturoni, do të jeni këtu, pra është dita juaj me pikturën, sepse duket sikur jeni vetëm, po ju nuk jeni vetëm, apo jo? Jeni me pikturën. Ka një pushim piktori? Ka një pushim gazmendi si artist? Shiko, unë vërtetë kam kaluar këtu dhe 12 orë në ditë, 10 orë në ditë, do që i kaloj akoma. Nuk thënë se një gjithë ditë në qërë, se jam robot. Por unë të kam edhe internetin, që mund të ullë, mund të shumë diqka, dhe gjoj shumë intervista dhe muzikë,
kur pikturoj, më lë të lirë intervista ku dëgjoj intervista të mjeshtrave të mëdhej, kritikëve të mëdhej etj etj, ose për shumë probleme të tjera, qoftë për shkencën, për astronominë, astrofizikën, për shumë gjëra. Po. Pëlqen ajo gjë. Kështu që unë nuk jam vetëm. Po sigurisht, ka dhe një moment që do mund të shtrim gjysmore për të qetësuar. Tu shiqur tash që janë shpikur dhe frigoriferët para disa vitash, e kupton që mund të marr ushqim, ushqim në vetë që mund të hadhe, që mund të hadhe drekë, që bëjnë ai gatim të lehtë, fare të lehtë, e kupton? Po. Po vjen edhe një mik, me një shok. Ja sot do, mas që do vi mik, e kupton se ka qep ta shohë pikturën, thash, ja 2-3 vete ajo tregoj. Gjithmonë se ka nevojë për një kolaudit. Dhe si është qëndrimi me një mik, është ai duhet jetë i heshtur aty dhe ju të vazhdoni apo jeni e ndërprisni jo, punën? Unë ja tregoj çdo gjë. Nuk e kam mendur shumë kjo fjalë që thot, i shoh syt. Po i ndriçoj syri, unë jam në rregull, kam fituar. Këtë kam dhënë publikun. Se njerëzit thonë urime gazo, shumë bukur, etj etj, as ti dëgjoj të gjëron fare. Unë i shoh syrin, nëse syri aty është i vezullon, them unë kam fituar të lloj gjë. Kam pasur sigurisht miq si që ka qenë për shumë Arben Bajo, që vinde më shpesh, a i skulptori që humbi nga Covid-i, Besim Tulla, që unë komunikoj shpesh në telefon me të. Kam pasur miqë të cilët vinë, Arlian Kapon, që komunikoj, Ermiro Hoxhën, që është profesor histori së artit. Do unë, kam disa miqë, jo se këto janë më të kualifikuarit, po si do që tjeta janë miqë të mi të zëmërës, të cilën, edhe ku shovi një punë, nuk është se shohin indiferent, po hyn pak edhe ke pjesa, ke mundimi im, ke sakrifica ime, ke dëshira ime, dhe afërsisht të duke qenë bashk, kodet janë një qikë si të një lloj ta. Do më preferohet një lloj letërsie, një lloj filmi, një lloj aktori, e këto nuk se e shumë largë, e këto që ajtë jetë indiferent. Pa. Do më në këtë kuptim, i marë shumë rallë. Shumë rallë, për shumë për një ekspozit mund i marë njerë ose dy erë. Njerë ku bëjt 3-4 punë dhe parë dhe njerë përse kur i kam mbyllur gjerat. Kam një koleksionist timi që kam shumë fuqishëm, të vëtojnë që gjithmonë më ndjek me sistemin, tërkos. Se pa harroj të shi edhe miqë të tjerë dhe shokë të tjerë, këto, po përmën të gjatë profesionit tonë. Që që gjithë jetë a ime shkon kësu, nuk kam një bibliotekë shumë pasur. E këto që shpesherë, por e kam, po erdhe këtu, te të gjysë më filloj pikturë, nuk e zgjas fare. Do ndej në orë 1-2, unë jam në non-stop. Pastaj fillon ajo pjesa që unë bëdhe pak gjibla me vedhe në time. Ishte shumë kënaqësi që biseduam së bashku, vërtet. Faleminderit shumë, juroj punë të mbarë. Shumë faleminderit. Kënaqësi.